qiri për të kuptuar se çfarë lloj shërbime do të ofrohen në këtë zyre. Kryetar, mirëmbrëma dhe faleminderit shumë që jeni bashkë me ne. Mirëmbrëma, çfarë? Kryetar, sa është më rëndësi për komunën e Zubin Potokut që të ketë zyren katastrale dhe pse deri tani komuna juaj por dhe të tjera të pjesën veriore të Republikës Kosovës nuk e kanë pas në funksion një zyre të tillë? Se ta është e rëndësishme, unë do të quaj një ndër rëndësit ma të mdhaja që ka nevojë qytetarët është shërbimi i katastrit. Kështu që deri me tani di si shdijet në komunat veriore, pas në komunën e Zubin Potokut, nuk ka funksionu kjo zyre në mbi bazat ligjore të Republikës Kosovës dhe qytetarët nga kjo onë janë detyruar të shkojnë në Prishtinë dhe natyrisht të presin edhe në kohë të humbin, po natyrisht edhe çmime kosto ju ka kushtuar për të nxjerrur qoftë një certifikatë, themi ashtu, të prunës apo ndonjë dokument tjetër që katastral që është dhënë. Kryetar, derim tani banorët në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, por pikrisht edhe në komunën e cila drejtohet prej jush, ku kanë pas mundësi që të kryen këto shërbime në mungesë të një zyre të tillë? Po, mungesë të stafit, themi, mungesë të personelit të cilët do të punojshin në mi bazën e ligjeve të Republikës Kosovës. Në të kundërtën, këtu një administrimi ashtu quajtur paralel ka krye shërbime me dokumentacion të quajtur ashtu të sërbis, që në këtu komuna shumica jetojnë dhe banojnë sërb, dhe këtu shërbime janë përpikur të ishtë lëshojnë në atë dokumentacionin paralel, themi ashtu mirë, po ato dokumentacionin nuk kanë qenë dhe nuk janë të vlefshme për Republikën e Kosovës dhe do të thotë që sa i përket bazës ligjore, themi, nuk kemi pas deri më tani zyre katastrale që lëshon dokumentacion me bazën ligjore të Republikës Kosovës. Po, e kuptoj. Kryetar, këto zyre do të vazhdojnë të funksionojnë edhe më tutje, edhe nëse jeni juve, edhe më tutje kryetar i komunës Zubin Potokut, apo jo? Çfarë u tha në fakt Ministri i Infrastrukturës Liburna Liu, i cili ishte edhe për vizit? Po, Ministri ishte edhe për vizit, natyrisht simbolikisht lëshuam sot zyret, lëshuam edhe disa dokumente, certifikatat, themit, katastrit, si kërkesat qytetarve, dhe ishte edhe Ministri për të parë se sot kanë nisë funksionimi kësaj zyres. Natyrisht ne falenderojmë për vizitën edhe Ministri Liburna Liu, po gjithashtu edhe drejtorin e Agjencisë Katastrale të Kosovës për mbështetjen teme me staf teknik për momentin që neve na hen punë shumë për të vazhduar punën dhe funksionalizuar zyret dhe tëtë me edhe me staf teknik duke pranuar në të ardhmen edhe punëtor, do më thonë, në zyret katastrale dhe për t'i trajnuar, natyrisht, për të punuar do tëtë me çështje katastrale. E kuptoj, kryetar. Shumë të faleminderit për inkuadrimin dhe sqarimet që dhatë për ne dhe për shikuesit tanë lidhje me shërbime që do të ofroj të shëtutje kjo zyre, po me kaq rëndësi për komunën tuaj dhe të tjerat në verit vendit. Faleminderit gjithashtu. Të faleminderit shumë. Izmir Zeqiri, si kryetar në komunën e Zubin Potokut, është prej radhëve të partisë.